Oj, nanë. Nanë. A të kish zanë gjumi, a? Jo, moj bi, jo, po u shtriva pak, se sikur po më dhem kryt. Ha, fol, çka ki? Ku mbet baba? Shkoi te një mik i veti, ai. A ka me bujt, a? Po, hiç s'e di. Tha po shkoj larg, mos u boni merak, po shkoj te katundi, ja harrova emrin tash. Paskemi me mbet vetë. E hajt se s'na gjon kurgja, hajt, hiç kurgja s'na gjon. Unë bash pram e pash një andër, isha tu palu e këpucë. E kur zgjova, thash me vete, sot do kemi misafir, plot. E po gjithnjë e kundërta del moj bi. O, daja Shaban! Jo, po çdo herë nanë. Daja Shaban! Hajde vetmi. Po, po, do jemi, nani. Sot kam marrë 23. Hajde vetmi, nani. O, Besnik. Nusja e dajës. Si je? A je mirë? Mirë, mirë, ju? Mirë, krejt jeni? mirë, po mirë. Shyqyr, hajt. Abazin, Rahimin, a i njeh? Po, more si s'i njoh, po. Ka bujrën. Ka, ka, hajde, bujr. Bujr. E po mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Si jeni, a jeni mirë? Mirë, ju si jeni, a jeni mirë? Mirë, mirë. Shabani si është? Mirë, mirë, edhe Shabani, edhe fëmijët, gjithë mirë. Ju, Haxherja si është? Mirë është, mirë. Fëmijët mirë? Mirë janë edhe fëmijët krejt. Shyqyr. Po ju si jeni, a jeni mirë? Mirë. Hikmetja si është? Mirë është. Mirë. Fëmijët mirë? Mirë, mirë. Ju a jeni mirë krejt? Mirë, mirë, krejt mirë, shyqyr. Bash mirë. Si jeni, jeni mirë? Mirë, mirë. Ju si jeni, a jeni Mirë, mirë. Te Hikmeti si është, a është? Mirë është, mirë. Mirë, Fëmijët si janë? mirë. mirë. Ju a jeni mirë Mirë, krejt? mirë, shyqyr, mirë. Shyqyr, shyqyr. Po daja, ku është daja? Daja shkoi në një katund, valla ja harrova emrin atij katundi. Po po shkoi te një mik i vjetër, kështu i largët, por katundit ja harrova emrin. Po daja i vogël. Edhe ai erdhi, pyeti se ku është Shabani, pastaj tha se e kanë thirrë do jarana, shkoi edhe ai. E kur do kthehen? Valla nuk e di kur do kthehen, po ti i di ja, dajallarët e tu, ata nuk tregojnë as kur, as ku, as si, po shkojnë kësaj radhe bile shumë tregun, po katundit ja harrova Nejse, emrin. nejse, nejse. E, ju do rrini pak vetëm, do t'ju lëm ne ta bëjmë nga një kafe. E, burra, se paskemi qëllu hiç ditën. Pse kanë ardhë këto? Ku e di moj bi, hajt se marrim vesh, po shko ti bone kafe. Çka u po more bir, pse erdhën këta këtu? Po pra dhe dola me ju kallzu. Ha, trego. Bash isha tu i tregu nanës një andër që e pash sot. Çfarë ëndrre? Lere moj andrën, shko bone kafen. Këta kanë ardhë me fol me dajën Shaban. Çka me fol? Për Teutën. Për me dhonë te Hamdia, djali i Abasit. Çka? Ha, bone kafen ti. Se dëgjohet. E njeh ti Hamdin, djalin e vogël të Abasit. Jo, more Hamdin edhe Hamdin edhe Halitin edhe Halimin. E çka mendon me u miqësu? Valla nuk e di çka me të thënë. S'e kam mendu kurrë. Po hode mendoje. Unë mu bo gruja Hamdisa? Po, çka mendon? Po çka edhe me mendu bir, unë nuk mund të vendosi, nuk janë burrat në shtëpi. Po që kush Besniku i nanë? Fol ti e ai ua përcjell. A, ty të pëlqen kjo puna, shko më i bën kafen. Valla more bir. Me u mendu shumë e shumë kështu. Ma mirë me e dhonë për këta njerëz i njofim, afër i kemi, edhe ju kojshi i keni, se sa me e dhanë vajzën diku larg ku nuk i njofim njerëzit. Edhe rrallë gjen njerëz si këta. Po. Ju njihni mirë këta. Po, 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 i njofim, i njofim xhanëm, ama burrat nuk janë n'shpi. Oj, nanë, ha? po hin fol njëherë me ta. Çka me fol më unë me ta, po ti a e di se m'vret babi jot? E, ju, ju i njihni mirë këta, apo? I njofim familje e mirë, ndershëm, të pasur, me marifet, i njofim, bir, i njofim. E ti Teutë? Nejse, u pa puna jote. Ah, ke pas fat ti moj bir që s'është baba jot këtu, se të kishte qenë ai s'të kishte pyt, a don, a s'don, po veç më kishe qenë e dhanë me ti. Mhm. U, i lam njerëzit pa kafe, shko më i bone kafen, se as kafe, as muhabet i lam vetëm. Çka me bo tash? Krejt burrat e katunit e dinë se kena ardhë me e marrë dorën e bijës dajës Shaban. Me e ditë ata se nuk janë burrat n'shpi, marrje e madhe. Çka me të thanë more bir, po unë nuk guxoj të vendosi se më vret, Shabani më vret. Ama, ai ty të beson. Mm -hmm. Po me sa di unë edhe daja Shaban ka mendim të mirë për këta, apo? Po, Vetëm nëse e merr ti përsipër. Hmm. Ha? E po, haj atëherë. Po. Prit, prit. Hmm. Me ju thanë me ardhë nesër, pas nesër, kur do të jenë burrat këtu, ha? Ti si... Do ju them të vinë. Eh. Ama prit... A vinë ata? Po do ju them të vinë. Po nëse s'vinë? E po s'ka qenë kismet. Prit, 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 prit. Hmm. Aj na koftë për hajra. Haj atëherë. Çka me bo tash? Tash pa lo këpucë ti. Ti Besnik do rish, ha? Po, po rri me fol me dajallarët. Po, mirë. Për hajr na qoftë. Për hajr na qoftë. Për hajr. Hajde, të rejmë. Thush vë mirë? Shumë mirë e kemi. Vallai do të na vret Shaban. Hajde, do të hajde, do. O, kush paska ardhë? O, nipi i dajës. Po, daj. Mirë se ke ardhë. Mirë se gjeta, daj. E, sa mirë paske bo që paske ardhë. Ah. Si je, daj? Ah, po, mirë, be dash, mirë. Po lodhem pak, lodhem si jo vetet, e bëjnë të veten. Hmm. Tej si i ki hallet? Që, erdha pak ka ju. Shumë mirë ke bo që ke ardhë. Po thua? Po, po. Ke ardhë në dakikë të mirë. Hajr për hajr. E, më bir. Ke ardhë në fejesë të Teutës. E kom di se kom daj ma të mirë në Po, be, po, si jo. Hajr për hajr, daj. Hajr për hajr. Hajr pash. Ata se nuk kam me kundërshtu, daj. Gjallë. Për hajr, për hajr. Ani daj, a i takove rrugës? Ka? Miqtë. Po jo, be, bir. Sa punë kjo që bëhet në sokak. Isha te ato. Po si? Po më kërkojnë, disa ditë më kanë thonë, hajde sot, hajde nesër. Thash, hajde të shkuj. Më vunë kafe, më bonë, bëgji sajgi. E në laf muhabet, laf muhabet, ma përmendën Cocën. Me të thanë drejtën, më doqë në zemër, po, ç'do bëjsh. Qashtu e ka bon zoti, Coca duhet shkujë në derë të huj. Mu jerën sahet. U ngrojta va bona hajrlia. Ishalla hajr dil. Që kështu ka kanë shkrojtme. Te shpia e Abazit ishe? Cili Abaz be? Apo Rahimi? Këdalë be birë te gjimcën e katundit më përmend. Po te cilët miq ishe? Miqët tuan të be. Ishalla nuk është ashtu si mendoj unë. Ku ke mend të të mendosh mi? Ishalla nuk e ke dhonë çikën. Pse ata hajde të pajis? Oh, kuku. Gji ku katish? Oh, kuku për ne. Ha, be gjiki? Gji ku katish? Oh, kuku. Pa e ditë nde ku e kom dhënë kuku kuku. Pa e di çfarë familje janë ato mi. Oh, kuku. Tra ku bëjmë kukat, ku të kot. Po edhe ne e kemi dhënë çikën. Te Abazi. Gjithë? O, gjim pas ka gjithë mu. O, kuku be. O, kuku për mu be. O, kuku për mu be. O, gruja jeme o budale be. Gruja jeme s'ka mend n'kreje be. Gruja jeme s'ka mend n'kreje be. Mendin e nënës, ha. Hek be të qe, hek be të qe se të që ka në qe. Po mos bërtit more se krejt mahalla të mori vesh. Kush mor vesh? Krejt mahalla. Ta kallzoj muhalla. Në ndaj e kitë muhalla, ku të në ndaj. Oj muhall! Gruja jeme është budalle! Grujën teme e ka lënë mendja! O daj, prit be daj. Gjithë pres, be, gjithë pres! Gjithë pres! Po unë e dhash. Po ashtu mendova dhe unë. Pasuni boll. Njerëz të mirë sa të dush. Djalë më të mirë s'mundesh me gjetë. Kujt ja mur mendja se dhe ti daj. Oj Teuta, që ngjojsh më taj mas dere? O, axha Selim, hajde, mirë se erdhe. Hajde axha të ta bëj për hajër se të kom dhanë vendin më të mirë në katon. O, o Shaban, gjë u bën be? Kesh, me sabah kesh. O Shaban, o Shaban. Dul Vahidja, tha, që sa ka dalë. Për pak s'e nxona. Pi moti ma ka vonë zortin e gjali, pi moti. E në shkova vetë, thash, s'më shkoi menja që të më vene zortin qatë shumë. Më kushtau. O grajta ja bona për hajrë. O Shaban, ta kisha pas një cacuna në vend dhe që është që gjë. Selim. Muhabeti jot një korobë le nuk mushin. E në unë kishum pas tre coca dhe zgjidh shumë problemin me njëherë. Njënën a gje, njënën a gje, njënën a gje. Po nuk i kam. Si ta sosim punën? Se shkoi ftera. O daj, me i thirrë të tre miqtë e me jek short, kujt i bie e merr Teutën. Boll be taj ma! Mjet puna të ndreqish punë. Nuk e di ato çfarë burra kanë ardhë mirën vesh me këtë djalë i ri, ala pa im bilik. Po nuk e bona për hajr pa më fol me... O Shaban, nuk japëm cacën askujt. Nuk bon. Kësaj bëjnë si me hik pi shejvit që kush dritë në breshën. Po fol, gjithë bëjnë, fol. Nuk e di. Sa e duan të më plasin. Nuk më punuan troni, nuk di të mendoj më. Ngram. Ngram do shkojmë te Ali Shabani. Ai ai ja lidhën krajën kësaj pune. Ngram. Ngram sa nuk ka bën vonë. Si s'u bo vonë? Gjysa e natës më. Po ne nuk shkojmë për zort, për qejf, atje jemi tu shku për zort. Ngram, ngram, hec. Mirë kini ba që kini ardhë, se për këto punë a del gjak. Po halli zi, si t'ja bëjmë më korit na? Po sa vjet i ka ai nipi më? 20. 20, 22, po ajo motra jonë e di ma mirë këtë punë. Ka shku dreqit daje vade hala pa im bilik, hala pa, pa u burrnau. Prejt pak, prejt. A ka fol nipi me nanën e cocës? Para se me e dhënë fjalën. Po ka fol be, ka fol. Me nanën e me cocën e me nuk e di me ka ka fol. Plum kërkujnë ato. E po mirë pra. Po çfarë të mirë Ali Shabani? Halli atij do apë llaf. Cocën do apësh atje ku e ka dhënë nipi. Andaj vo Selim. Nejva o Shaban, nejva. Do me thonë, kjo i vend të koritët baba i bijës, të koritët axha i bijës e në të na dale faqebardhë nipi jonë, ai më i rivi. Qashtu o Ali Shabani? Unë kështu di me ndreq këtë punë, Shaban. Demek puna të zgjidhet andi ka bishti. Po unë s'kam që t'i bëj këtij, se sa për ato di si veproj unë. Do kishe gabo, Shaban. O, Ali Shabani, te thujsh, e në mos isha përzi unë e hiq në këtë punë, prap te d'ja ipshe llafin nipi që ka thonë, ashtu? Miq që t'i ka pronë nipi. Kanë ardhë në shpëj e kanë lypë cocën. Në shpëj a dhonë aje cocën. Shtajnë shkoni pushoni, e nesër në sabah herët, nisni e shkoni te ato miqtë e kallxoni që ka ndodhë punë.